Kryeministri në detyrë i Kosovës, Abdullah Hoti, tha të hënën se nuk përjashton rivendosjen e masave të reciprocitetit ndaj Serbisë, në rast se nuk arrihet një marrëveshje për njëjet të ndërsjellë. Ai bëri këto komente në një konferencë të përbashkët me gazetarë me përfaqësuesit politik të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, i pyetur se çfarë veprimesh do të ndërmarrë Kosova nëse autoritetet serbe bllokojnë dërgimin e teksteve mësimore për shqiptarët e asaj zone, gjë që ka ndodhur në të kaluarën. Kur kemi filluar procesin e dialogut, në javët e para kur unë kam marrë qeverin, i kemi heq masat e reciprocitetit në sigurtor. Edhe kemi heq shfuqizuar vendime për tarifa dhe çka ka qenë. Që i ka hapur rrugë procesit të dialogut. Me një afat të caktuar kohor për disa muaj, dhe sa po ky proces të vijë në përfundim, ose procesi pra mbaron me marrëveshje përfundimtare me njëjë reciproke, ose ne i zbatojmë të gjitha masat e reciprocitetit. Të gjitha masat e reciprocitetit pa përjashtim, çdo masë që Serbia drejton ka ne kemi të drejtë, do ta drejtojmë ka Serbia. Zoti Hoti tha se Kosova po punon për një rajon të qetë ku Serbia dhe Kosova përmbyllin bisedimet me njëjë të ndërsjellë, ndërsa shqiptarët e Luginës së Preshevës të gëzojnë të drejtat e plota. Qeveria e Kosovës pritet që të funksionalizojë zyrën për Luginën e Preshevës në kuadër të zyrës së kryeministrit për të mbështetur qytetarët e asaj zone. Përfaqësuesit politik të Luginës së Preshevës bën thirrje që çështja e drejtave të shqiptarëve të zgjidhet në kuadër të bisedimeve Kosovë-Serbi. Të dyja vendet si vjen mbushin 10 vjet që nga fillimi i bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, por ende nuk shihet fundi i tyre. Bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që rifilluan vitin që lan pas, pritet të vazhdojnë në pranverë, me që aktualisht Kosova është në prag të zgjedhjeve të reja parlamentare. Sipas vëzhguesve, kjo periudhë mund të jetë edhe kohë e ripërtrirjes së marrëdhënieve transatlantike, që vlerësohen shumë të rëndësishme dhe për procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.